I nderuar kryeminister, të nderuar të ftuar, zoti Kolangjeri nga Bergji, përfaqësuesit e Komisionit Veprimtari dhe Prodhuese. Ju falenderoj gjithë për prezencën sot këtu. Do desha të filloja para se të nisja prezentimin e ankandit me një lajm shumë të mirë. Kemi përfunduar të gjithë procesin e firmosjes edhe të kontratës fundit, atë të shitjes e energjisë përmes Voltalia dhe OSHE, sot paradite, kështu që tashmë parku energjetik më i madh në vend, ai i Karavastas, është gati për të filluar ndërtimin e tij dhe për ta pasur të gatshëm në 24 muaj dhe për të filluar dhe për të pasur një sasi të konsiderueshme prej 70 megavatësh në dispozicion të operatorit të shpërndarjes energjisë elektrike në Republikën e Shqipërisë dhe pjesën tjetër për ta tregtuar në treg të lirë. Kështu që duke u bazuar në eksperiencën e shkëlqyer që ne patëm në bashkëpunim të plot me Bergj dhe me konsulentët që na janë atashuar dhe kanë bërë një punë shkëlqyer në të dyja rastet me ne, vendosëm për një projekt të ri në fushën e diversifikimit të energjisë elektrike. Ashtu siç gjithë tashmë e din, por ne jemi krenar për këtë fakt ndaj dhe e themi dhe e përsërisim, në Shqipëri ne prodhojmë 100% energji të rinovueshme. Dhe nëse sot në gjithë Europën flitet për diversifikim të burimeve energjetike, në Shqipëri flitet për diversifikim të burimeve energjetike të rinovueshme. Kështu që përveç të gjithë prodhimit energjetik që ne marrim nga kaskada e Drinit, por edhe nga hecet vogla që përndara Republikën e Shqipërisë, duke filluar nga 24 muaj, nga ky moment pasi pritet që të fillojë ndërtimi i Karavastas, ne do kemi edhe sasi të energjisë solare, pra asaj të prodhuar nga panelet fotovoltaike. Për këtë arsye, bazuar edhe në eksperiencën mjaft mirë dhe të suksesshme të çmimit që arritëm në ankandin e Karavastas, pra prej 24.86 euro për megawatt ofertuar nga kompania e madhe franceze Voltalia, vendosëm që të hapim një tjetër ankand, bazuar në të gjitha të dhëna teknike të cilët ekspertët tanë kanë studiuar prej kohësh. Ky park do të ndodhet në zonën e spitalës, pra në periferi të Durrësit, një zonë ku rrezatimi është mjaft i lartë, një nga zonat me rrezatimin më të lartë, dhe për më tepër një zonë industriale ku parashikohet të ngrihet edhe një pjesë e zonës përpunuese të portit të ri të Durrësit. Pra porti të ri, i cili do të rialokohet në zonën e Porto Romanos dhe më pas aty do të kemi edhe mundësinë e përpunimit si një zonë të lirë. Parku i spitalës gjithashtu ndodhet në një zonë pas sensitivitet mjedisor, dhe ky është një fakt shumë i rëndësishëm për ngritjen e një parku fotovoltaik, pra nuk do të ndikoj në mjedisin e zonës ku ndërtohet, duke qenë se ajo është një zonë e destinuar prej vitesh si një zonë industriale. Gjithashtu duhet theksuar një fakt që ky park, i cili do të shtrihet në 120 hektar, do të prodhoj fuqi maksimale prej 100 megavatësh, të cilët do të ndahen. 70 prej tyre do të blihen nga operatori i shpërndarjes energjisë elektrike dhe 30 do të disponohen në treg të lirë nga prodhuesi. Ky çmim do të vendoset sigurisht përmes ankandit, tashmë një procedurë shkelur dhe e suksesshme në procedurën që kemi ndjekur me parkun e Karavastas. Edhe në këtë rast, tavani nga i cili ne fillojmë është 55 euro. Pra nuk pranohet asnjë ofertë mbi 55 euro dhe çmimi 55 euro për megavat i referohet çmimit mesatar të blerjes e energjisë elektrike nga importi dhe nga prodhimi vendas përgjatë një viti. Kështu që, ashtu si që thash, rrezatimi maksimali kësaj zone, i cili varion nga 3.2 deri në 4.8 kWh për metër katror, e bën shumë interesante këtë zonë për të gjithë investitorët, dhe duke qenë se pas ankandit të Karavastas, ne kemi vazhduar, kemi kërkesa shumë të mëdha nga investitorët e huaj, të cilët kryesisht janë ata që kanë mundësitë financiare dhe kapacitetet për të investuar në parshe kaq të mëdha, vendosëm që të nisim më njëherë
këtë proces. Ndërkohë, kohët dhe afatet e dorëzimit janë të gjitha në prezantim, kështu që ne përfundojmë të gjithë procesin, pra shpallim fitusin në 2 mars të 2021 për ditën pastaj një frymë e curis për firmosin e të gjitha kontratave, qofshin këto marveshjet e drejt për drejta, apo edhe PPA-ja, pra kontrata e shitjes me çmim të fiksuar të energjisë me OSHEN, për t'i dhënë një nisje gjatë verës të vitit 2021 ndërtimit të këti parku të dytë fotovoltaik. Unë duhet falenderoj edhe njëherë të gjithë stafin e Ministrisë Infrastrukturës dhe Energjisë për punën e shkëlqyer që kanë bërë, tashmë edhe me një eksperiencë të mirë të krijuar. Duhet falenderoj konsulentët e vendosur në dispozicion nga Bersh për të gjithë mbështetjen që na kanë dhënë. Duhet falenderoj Bersh padyshim për këtë mbështetje jo vetëm në rastin e ankandeve të mëdha, por ne kemi planet të tjera, të cilat besoj unë do t'i jap mundësinë dhe Mateos që t'i thotë, jemi duke punuar për ankandet hibride, që është një koncept totalisht i ri tashmë në fushën energjetike, se si ne mund të bashkëpunojmë me investitorët por pa pasur angazhimin e shtetit për sa i përket tokës, dhe sidomos për ankandet eolike, të cilat do ishin dhe një hap tjetër për sa i përket diversifikimit të burimeve të energjisë së rinovueshme në Republikën e Shqipërisë. Mateo, nëse do dëshirohet, thoje 2 fjalë. Faleminderit. Thank you, Madam Minister. Ju faleminderit, zonja ministre, shkëlqesi kryeministër, është kënaqësi e madhe të jem këtu mes jush, jemi të kënaqur të mbështesim këtë projekt të dytë të energjisë diellore në Shqipëri, për të vazhdojmë pra, ndërtojmë mbi atë rastin e suksesshëm të Karavastans dhe të mbështesim rritjen e këtij sektori në përputhje me praktikat më të mira ndërkombëtare. Ka shumë arsye sepse kjo është një gjë e rëndësishme për ne sot. Dhe ndesha të flas dhe të përmend veçanërisht të parën, që është diversifikimi i burimeve të energjisë në rinovueshme dhe dim që energjia diellore është pjesa e duhur për të komplementuar dhe për të plotësuar prodhimin hidroenergjetik dhe është për të zbutur rreziqet që vendi ekspozohet, që është që është situash varësia ndaj rreshjeve të shiut që kanë bënë me klimat, ndryshimet klimatike, dhe kjo është mënyra më e mirë për të mbrojtur buxhetin e shtetit dhe nga ato luhatjet sa i përket rrisjeve që paraqet moti. Dhe pika e dytë është ajo financiare. Në shumë terma monetarë, pra, që jo vetëm praktikë më e mirë, për hirë të qenit praktikë më e mirë, dhe duhet themi që çdo të përdoj këtë tender, por që nëse përvoja e Karavastas na thot diçka, na ka mësuar diçka, për mua, ajo që ka na mësuar është një rast studimor i shkëlqyer, i vlerës, i procesëve që kryen në mënyrë shumë transparente, në mënyrë shumë shkëlqyer, që na ofrojnë investitorëve qartësi të plotë mbi rrisjet dhe oportunitetet që paraqet projekti në fjalë. Dhe kjo është ajo që i mundëson investitorët që të investojnë dhe të japin Shqipërisë dhe një çmim shumë të mrekullueshëm sa i përket çmimit mes anë të cilit ose do të bëjë energji prej parkut fotovoltaik të Karavastas. Pra që është një produkt i prekshëm. Dhe pika e tretë ka të bëjë me investimet e huaja, që padyshim ne jemi shumë të kënaqur me fillimin e punës së TAP-it në këtë javë. Shqipëria duhet të hedhë sy tjetër kund për investimet e reja të huaja, dhe sa i përket fushës së energjisë rinovueshme janë ato lloj industrisë që ka shumë investitorë që do paraqiten në Shqipëri, do të hynë në Shqipëri në këtë sektor, dhe rëndësia e proceseve të sakta ku edhe investitori ndihet i sigurt si pikhyrje në vend, dhe Karavastaja solli Voltalen, që është një investor shumë i madh për Shqipërinë, dhe shpresojmë që edhe parku i spitalit do të sjellë një investim të huaj direkt shumë të mirë pas si Voltalja. Nuk ka të bëjë vetëm me procesin e tenderimit, por ka të bëjë dhe me zbatimin e projekteve. Dhe suksesin, sjell suksesin, dhe ky është lajm shumë i mirë që progres është bërë me Karavastan,
dhe mendoj, ky është një rast studimor shumë i mirë që është kartë vizita më e mirë e biznesit që vendi jon si Shqipëria paraqet pra për investitorët e huaj, për të sjellë sa më shumë syresh në Shqipëri dhe si dhe ju e dini që ne jemi krenarë për pjesëmarrjen tonë dhe bashkëpunimin tonë me qeverinë deri më tash dhe duam të japim edhe më shumë në energjinë diellore dhe të kontribuojmë në zbatimin sa më të saktë dhe të durë të këtyre projekteve që ato të jenë kartë vizita sa më të vlefshme për vendin dhe si tha ministria dhe ne me si presim të fillojmë edhe këto projekte dhe fushave të reja. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve dhe pavarësisht se jemi detyruar që në kushtet shumë specifike të kësaj periudhe të jemi shumë pak këtu, realisht është një event i rëndësishëm, shumë i rëndësishëm për të nesërmen jo shumë të largët të ekonomisë tonë, për të nesërmen jo shumë të largët të sektorit tonë elektroenergjitikë, dhe pa tjetër edhe për forcimin e imazhit tonë si vënd në një kohë kur e gjithë bota ka një shqetësim të jashtëzakonshëm lidhur me burimet e energjisë dhe me domosdoshmërinë për diversifikimin e saj. Por është një event shumë rëndësishëm edhe për më shumë se këto që thash, sepse lidhet drejt për drejt me zhvillimin e një zone që ka një gravitet strategjik për ekonominë dhe për turizmin e vendit tonë, që është zona e Durrësit, ku përmes këtij procesi i hapet rruga ndërtimit të një tjetër parku fotovoltaik në Shqipëri, pas atij të Kravestas, për cilin tani më ka përfunduar edhe procesi jo i thjesht i nënshkrimit të gjitha aspekteve të kontratës dhe së shpejti do të filloj puna në kantierin e parë të energjisë diellore në Shqipëri. Ky park fotovoltaik në zonën e spitalës, faktikisht është pjesë e një mozaiku që jetëson vizionin tonë për Durrësin e 2030-s dhe pa tjetër edhe vizionin tonë për Shqipërinë e 2030-s, sepse faktikisht ne në këtë zonë cila për shumë vitesh ka qenë një zonë e parë si një periferi ku ka pasur hapësirë vetëm për ndërtime kaotike të atyre që gjatë gjithë këtyre dekadave kanë lëvizur nga zonat më të thella drejt qendrave të mëdha urbane, ndërkohë që faktikisht me këtë park ne bëjmë vetëm hapin e parë, që të shoqërohet me një sër hapash tjerë, duke filluar nga lagje e re e rindërtimit, që dhe një lagje po aq mbreslën se sa që janë faktikisht shkollat e reja që po ndërtohen, po kuptohet në proporcione shumë më të mëdha për nga vipamja e volumit dhe për nga pikpamja e sfidës së rindërtimit në funksion të krijimit të një hapësire komunitare me të gjitha standardet për gjitha ta që humbën shtëpit në 26 nëntorin e shkuar. Në ndërkohë porti i ri i Madhrave, për cilin së shpejti do të hapet gara ndërkombëtare, dhe që do të mundësoj transferimin e gjithë aktivitetit
kaq shumë vjeçar të transportit detar të madhrave në zemër të qytetit për t'i hapur rrugë transformimit të portit vjetër, të portit aktual në një port madh turistik që do t'i japi Durrësit pikërisht magnetin e fuqishëm për jo vetëm të tërhequr më shumë turist dhe për të krijuar një kategori të munguar të turizmit në pikpamje të volumit që është turizmi elitar, por edhe do të mundësoj një fuqit shtuar të rrejse të Durrësit si një pik e rëndësishme referimi në mesdhemën turistik. Po ashtu, po këtu, në anë të këtyre zhvillimeve, ose bashkë me të zhvillime, pjesë e këti mozaiku është edhe zona e re e lirë ekonomike, për cilën është folur shumë, me shumë e shumë vite, është synuar her pasere të shkohet për para, edhe ne vetë kemi bërë në të shkuarën 2-3 hapa për të shkuar për para, por nuk kemi pasur sukses në to për shkak të mungesës interesit që lidhet me shumë aspekte që nuk është vendi këtu për ti shtjelluar. Tani shohim që interesi është i lartë, edhe pse, me thënë drejtën, kjo periudhë e pandemisë ka frenuar shumë procese, ka ndërlikuar shumë procese, ka bllokuar shumë procese në të gjithë botën, jo vetëm këtu, por ka bllokuar edhe procese të rëndësishme për ne. Në këtë mozaik ne besojmë që është vërtet themelore vendosja e gurit të këtij parku fotovoltaik, i cili vjen pas suksesit jo të vogël të arritur me ankandin ndërkombëtar të Karavastas, që pati edhe një jehon ndërkombëtare për nga mënyra e zhvillimit, për nga rezultati fantastik që pati, dhe besojmë shumë që mbi atë bazë, si kundër u tha këtu dhe nga ministria dhe nga përfaqësuesi Bergjit, do të kemi një tjetër sukses të rëndësishëm, dhe do të mundemi që të zgjerojmë kapacitetin e prodhimit të vendit me një burim tjetër energjie diellore, por edhe me mundësinë për të marrë 70% të këtij prodhimi për tregun e brendshëm. Po aty është edhe parku ekologjik i Porto Romanos, i cili po merr formë dita ditës dhe shpresoj që në verën e ardhshme të jetë një destinacion i ri, jo vetëm për qytetarët e Durrësit, por edhe për turistët, pasi do të ofrojë një hapësirë krejt të re për të gjithë në funksion të rekreacionit dhe do të jetë faktikisht një shëmbulltyrë spektakolare, një transformimi historik nga plaga e të mërshme, gangrena e plerave që për dekada të tëra u kalbën mbi tokë në vargmale të turpshme që bënë dhe gjyra në botës hera herës në për mediat më të njohura, si një katastrofë mjedisore në mes të Europës, në një shëmbulltyrë të bukur edhe kuptim plot të një vizioni për të ardhmen e këtij vendi. Në mbyllje dëshiroj të shpresoj që shumë shpejt ne do të jemi këtu përsëri. Mendimin e Zotit kur i thonë tani asgjë nuk mund të parashikohet në këtë kohë,
mbase javën e ardhshme për të zhbllokuar më në fund dhe procesin për aeroportin e ndërkombëtar të Vlorës, që për cilën kemi bërë përpjekje dhe të cilën e konsideroj një tjetër gurë shumë të rëndësishëm, mozaikun e përgjithshëm të Shqipërisë që ne parafiturojmë dhe për cilën ne luftojmë gjatë ditës që ta kemi si një realitet të plotësuar në këtë 10 vjeçar ku kemi hyrë. Po e mbyll me falënderimin për gjithë ata që kontribuan edhe për këtë përgatitje, duke përfituar nga rasti të them të gjithëve atyre që na ndjekin se punët nuk fillojnë kur dalin televizor, kantieret nuk nisin kur faktikisht bëhen publike, por nisin kur ideohen, kur konceptohen projektet, kur ndërtohen gjitha proceset, kur garantohen financimet, kur negociohen kontratat, e kështu me radhë. Pra është një punë shumë e madhe përgatitore që ka sjellë sot mundësimin e këtij komunikimi dhe besoj që është një punë përgatitore solide që do të na jap sukses sipas kalendarit të publikuar edhe këtu nga ministria. Gjithmonë me ndihmën e Zotit, sepse kemi pasur disa eksperienca zhgënjyse në këtë periudhë kur në pak ditë përpara se sa të konkludonin proceset caktuara na është dashur të frenohemi si rezultat i kushteve të reja objektive të krijuara nga pandemia. Dhe jo më pak e rëndësishme, mbrëm kemi konkluduar sepse lidhet me eventin e sotëm, kemi konkluduar edhe marrëveshjen me Emiratet Bashkuara për lagjen e re që do të financohet prej tyre në zonën e spitalës, por edhe për pallatet e reja që do të ndërtohen në ato pika në qytet ku është vendosur që ndërtimi të kryhet, po aty ku kanë qenë pallatet që u pastruan pas goditjes që morën në 26 nëntor. Dhe siç e thashë më parë, kjo lagje është ana tjetër e kësaj medalje të bukur që sot u bë e dukshme për gjithë me fillimin e këtij procesi kaq të rëndësishëm për sektorin tonë elektroenergjetik, për ekonominë tonë dhe për imazhin e Shqipërisë në sy të gjithë bashkisë së vendeve të Bashkimit Evropian. Faleminderit.